ekskluziv ka ardhur në rezidencën presidenciale dhe zonja shtëpis, zonja e parë, Odeta Nishani, na ka mirëpritur. Le të themi për fillimin e 2017-s. Neve erdhëm vizitorë, nuk e dim baste të para apo jo, por jemi shumë kurioz të dim si kaloi mbrëmja e madhe e ndryrimit të viteve. Sigurisht unë ju falenderoj shumë, jeni vizitorët e parë dhe keni ardhur me këmbë të mbarë, shumë shpresoj. Nata viti i ri është një mbrëmje veçantë për të gjithë ne. Tradicionalisht e kemi festuar me familjarët, është një mbrëmje e bukur se gëzojnë gjithë. Për një moment të gjithë shkëputen nga e përditshmja, duke haruar hallet, problemet që kanë. Shkëmbejnë dhurata, tryeza është shtruar me ushqime, me gjëra të pëlqyeshme nga të tërë. Është një natë që unë e pëlqej shumë, e vlerësoj shumë dhe mlidhemi me familjarët. Si ka qenë menuja, zonja Nishani, për vitin e ri? Ka diçka tradicionale që ju e pëlqeni, i qëndroni besnik gjelit të detit? Po, sigurisht, i qëndrojnë besnik menus tradicionale që na e kam përgatitur nëna gjyshja. Unë kam qenë fëmijë e vogël, i qëndrojnë masa menuja dhe fëmijët e pëlqejnë. Gjeli, përsheshi, dikush e përqen me bukmistri, dikush me bugruri, baklavaja sigurisht, edhe qeqerparen e përqen shumë, tradicionalen, dibrane. 2016, si ka qënë për ju si vit? 2016 ka qënë një vit interesant, me aktivitetet të shumëta, me impenjime zyrtare, sigurisht unë jam edhe në punë. Ka qenë një vit me kujtimet bukra, të cilat unë jam munduar që ti ruaj në foto. Ka aktivitete në cilat jam vetëm unë ftuar pa presidentin. Sigurisht do përgatitesh, do flasësh, do njifesh me problemin, me çështjen e caktuar për cilën të kanë ftuar në këtë aktivitet. Jam munduar që të jem përfaqësuese në këtë pozicion që jam për të qenë sa më dinjitoze. Përveç të tjerash, ne shohim një zonjë të parë shumë të kuruar, të jetë elegante, edhe natyrisht me një look që rezaton fisëshmërinë që ju karakterizon, por natyrisht edhe një kujdes që ju tregoni për veten. Si është marrëdhënia juaj, le të themi, me promovimin e stilistëve vendas, apo qoftë edhe koha që duhet t'i kushtoni kësaj pjese që për hir të së vërtetës është e rëndësishme që ju përfaqëson edhe në kostumin e zonjës së parë. Duke qenë në titullin zonja e parë, të gjithë të shohin me syrin që si janë shqiptaret, kanë kuriozitet për veshjen, për mentalitetin, për çdo gjë, për kulturën. Dhe sigurisht që kjo ka impenjimin e vetë. Dua të di, zonja Nishani, për të veshur kostumin e zonjës së parë, ju është dashur të bëni kompromise, do më thënë të lini jashtë një pjesë të Odetës? Sigurisht që kur vesh kostumin e zonjës së parë, ashtu si që shprehët ju, bësh më i përgjeshme për sjelljen, për veshjen, për gjithçka. Fillon dhe mendon që përgjegjësia është shumë e madhe. Fillon dhe mendon që çdo fjalë thon rëmbimthi apo me shpejtësi mund të jetë diçka jo e mirë. Fillon dhe mendon që duhet të kesh veshje serioze. Kam qenë tip sportiv. Dikur gjithmonë me xhinse, me xhupa, filloi të ndrojë dhe garderoba gradualisht. Me veshje serioze, me kostume, me këpucë serioze. Ka ndryshuar diçka në marrëdhënien me fëmijët tuaj? Ne jemi prindër për ta, ata janë fëmijët tanë, është e njëjta marrëdhënie brenda familjes. Ata kanë ruajtur privatësinë e vetë, të dy, bëjnë jetë normale, si gjithë fëmijët e tjerë. Kuptohet, janë krenarë për babanë e tyre. Dhe janë fëmijë që vazhdojnë jetën e vetë pa ndikimet e të qenit fëmijë presidenti. Pse keni zgjedhur Vjenën si vendin për të studiuar të dy fëmijët tuaj aty? Gjyshi im ka mbaruar në Vjenë, ka mbaruar agronominë. Ka qenë student shumë i mirë dhe
në kohën që erdhi në Shqipëri, kishte marrë një kulturë tjetër, fliste disa gjuhë, frëngjisht, gjermanisht, kërcente valzët e Straussit, dhe në familjen e nënës time, atje ku djali im u rrit, dëgjonte shpeshherë për Vienën, për kulturën austriake, dhe vajza pati dëshirë që ta ndiqte. Janë ata fëmijë të mirë? Si mund t'i përcaktoni? Janë fëmijët tuaj sigurisht, po në karakteret e tyre? Ato janë karaktere të ndryshme. Djali është karakter më i fortë, më i vendosur. Vajza është më e butë, më femërore, le të themi. Janë karaktere të ndryshme. Njëri, djali ngjan shumë me bujarin, vajza ngjan shumë me mua. Në rast se unë them një fjali, unë dua atë për, a mund t'a plotësosh? Unë dua atë për atë që është. Për çfarë përfaqëson si njeri? Si njeri në marrëdhënie me mua, me fëmijët, në marrëdhënie familjare. Cila është ajo pjesë të cilën ne nuk e shohim mediatikisht, por që e ka një cilësi shumë të mirë që ju ja dalloni dhe natyrisht ja evidentoni me kënaqësi? Pjesa që nuk duket publikisht është pjesa që mendohet në çdo njeri ka në intimitetin familjar. Është pjesa e buzëqeshjes, pjesa e komunikimit, e harmonisë, e ngrohtësisë, që çdo njeri e ka në familjen e vetë. Babalarët gjithmonë mendojnë që bëjnë një deal, me fëmijët janë më të kompromentueshëm dhe e shikoj këtë aspekt në momentin që unë i them jo për diçka, ata në mënyrë me protest ja kërkojnë bujarit dhe ai gjithmonë është natyra që përpiqet t'ia plotësoj. Është i pari që në mëngjes i shkruan mirëmëngjes. Dhe nëse ndonjë ditë nga nxitimi nuk i ka shkruar mirëmëngjes, fëmijët shqetësohen, "Ba, mirëmëngjes, çka ka ndodhur sot?" Ka pasur besoj momente të bukura shumë përgjatë këtyre viteve që keni qenë zonjë e parë. Në rast se bëni një memorje fotografike të gjithave, a mund të na përmendni disa për të thënë që unë e kujtoj dhe do ta kujtoj më vonë që kam qenë zonja e parë e Shqipërisë nëpërmjet këtyre eventeve, të cilat unë kam qenë me fat që i kam provuar? Ne kemi takuar shumë personalitete botërore. Është çifti Obama, Princin Charles, kemi qenë të ftuar në rezidencën e tij. Në një aktivitet në Bruxelles dhe princeshën Kate Middleton jemi takuar me të, një vizitë zyrtare në Jordani me mbretin Abdullah dhe mbretreshën Rania. Janë takime që do ngjelen në memorien time. Erdhët ju me një ide që unë duhet i përshtatem një roli ose duhet kem qoftë edhe një model se si duhet të jem për të përfaqësuar zonjën e parë të Shqipërisë? Në fakt, zgjidhja ishte një moment i papritur në jetën tonë, dhe nuk është se unë e kisha menduar që këtë do kisha imazh, apo si do isha, apo si do veproja. Me thënë të drejtën, krahas këtyre gjërave të bukura që ne diskutuam deri tani, ka edhe shumë probleme. Të jesh zonjë e parë në Shqipëri është e vështirë. Është e vështirë në kuptimin duke pas parasysh çfarë përfaqëson. Nuk ke një ndim, nuk ke një zyrë, nuk ke një ndim se nuk bëhet fjalë pastaj për imazherin që të kesh stilist apo perukier, çdo që duhet ta gjesh vetë, duhet ta kërkosh vetë, duhet të përshtatesh me protokollin e vendeve tjera, në çdo vizitë marrin programin, marrin dhe kodin e veshjes, dhe duhet të nxitosh që ti përshtatesh. Ndonjëherë sulmet politike kalojnë edhe në sferën mediatike. Ka patur momente të cilat ju kanë të rënditur familjarisht sa i përket këtyre që sa po përmenda? Unë kam mbaruar fakultetin e inxhinierisë ndërtimit dhe nuk kam qenë një person i ekspozuar në kamera. I ekspozuar ose le të themi nuk është se mua më ka pëlqyer të ekspozohem ose të jem person mediatik. Sepse kjo është një zgjedhje. Është një zgjedhje që kur je i ri, çfarë të pëlqen, çfarë do vazhdosh, etj., është karrierë. Të qenit në këtë pozicion më vuri përballë momenti i parë ka qenë shumë i vështirë. Më vuri përballë mediave,
e pamësuar dhe përveç pjesës intervista ose fokusin për aktivitete, ka qenë dhe pjesa e goditjes politike që për hir të peshortit e kam djerë dhe unë. Në fakt, unë e kuptoj që lufta politike në Shqipëri është e ashpër, është një luft burra është e ashpër, por nuk e mendoja që për te luftës tyre politike do mereshin dhe me mua, le të themi, do mediatikisht. Kanë qënë dy mëzgaboj momentet të cilat ju kanë prekur, anatemuar më shumë gjësaj periudhe, ka qënë smundja e Zotit Bujarë dhe pronat. Dy qështje me të cilat media dhe politika janë marë për syë se nuk kanë patur tjetër material, cili është mendimi juaj? Media duhet të meret me pjesën analistët, gazetarët, me pjesën konkrete të punës të presidentit, me gjërat e mira ose të gabuara që bën. Çdo njeri mund smuret, është diçka që ti nuk e ke në dorë. Të bësh një analizë të vetes të shërben sigurisht për përmirësim. Ka diçka që ti mendon që duhet e kishe bërë më mirë gjatë këtyre viteve? Në përgjithësi njeriu kur i bën gjërat mendon se i bën mirë, po sigurisht në ka dhe momente që njeriu thotë duhet e kishe bërë ndryshe, nuk veprova mirë. Janë gjëra që i ja pranon vetes, po nuk i pranon publikisht. Kështu që është e vështirë që publikisht pranosh gjëra që këtë nuk e bëra mirë. Megjithatë mendoj që çdo njeri vepron në bazë të bindjeve që ka, por që të tërë bëjmë gabime. Gjithmonë ka vend për të rregulluar. Zyra Nishani, keni ndjerë ju një përgjegjësi në veten tuaj për të gjitha gratë dhe vajzat e këtij vendi, të bëni aq sa është e mundur për të përmirësuar gjendjen e tyre? Në fakt, për fat keq, ende dëgjojmë dhe shikojmë në media rastet të dhunës, keq trajtimit të femrave. Unë një mesazh përgëzimi dua t'i jap edhe grave deputete. Dua t'i falenderoj për kurajën që kanë, sepse siç e diskutuam dhe më lart, politika është shumë e ashpër në Shqipëri, ndoshta edhe në shumë vende të tjera, po gjithsesi mendoj që ende është politikë për burra, duhet ketë sa më shumë zëra femëror, që të sputet natyra e politikës shqiptare. Dhe doja dhe grave zonjave deputete, desha që t'jam një mesazh që bravo, vazhdoni, ne shpirtërisht, mendërisht, ju mbështesim për atë që ju bëni. Sigurisht që femra në Shqipëri ende nuk është aty ku duhet jetë, sepse janë futur më shumë gra deputete, ministre, si as një herë më parë, por nuk mendoj që janë të pavarura. Mendoj që vendimet e tyre janë të diktuara. Prandaj, do doja më shumë në pavarësinë e femrës, në
ta ndjeja në vendimet që marrin ata që janë vendimarrëse, ndërsa pjesa tjetër duhet të ketë më kurajo për të bërë denoncimin, për të ecur përpara, sepse shoqëria për fat keq ende maskuliste shqiptare shoqëria nuk ecën dot përpara pa femrën. Ka qenë një moment që ke thënë unë jam shumë krenare që jam zonja e parë dhe kjo është një gjë që unë e kam bërë shumë mirë. Jam tjerë krenare kur është folur për Nën Terezën. Është personaliteti që e njeh gjithë bota dhe që e respekton. Ne ishim në Vatikan bashkë me presidentin për shenjtërimin e Nën Terezës dhe kemi takuar shumë pjesëmarrës në aktivitet dhe vërtet që aty ndjehesha shumë krenare që isha zonja para Shqipërisë për na bën krenar, Nën Tereza na bën të tërve krenar në çdo moment, në çdo vend kudo që të jemi. Ndërsa në aspektin personal jam tjerë krenare kur kam pas mundësi të ndihmoj fëmijët e smur. Jam tjerë krenare sepse është pozicioni që të hapet dera. Në përmjet teje, këta fëmi gjenë ndihmën e nevojshme. Dhe jam tjerë mirë në disa raste që kam arrit të jap një kontribut real për këta fëmi. Sa i përket 2017-ës, është një vit që sapo ka trokitur. Çfarë do donit ju që të kishit në fokus të objektivave tuaja për këtë vit? Unë do doja t'i uroja të gjithë shqiptarëve, veçanërisht grave shqiptare, një vit të mbarë në familjet e tyre, një vit të mbushur me dashuri, me harmoni në familjet e tyre, me fëmijët e tyre, dhe një vit të mbarë në punë, në ekonomië shumë rëndësishme. Unë do të doja edhe një shëtitje, në base për të nga të reguar pak nga aredimi shtëpis, interjeri, unë nuk e dijeni kujdesur të rësish vetë, për shtëpi në shumë ngrotë, shumë e këndshme. Kjo është një shtëpi e thjeshtë, është rezidenca presidentit, ka punuar një arkitekt shumë i mirë në fakt, Artan Raqa është një nga më të mirët që ne kemi, bashkë me Artanin e rëduam të dy, në mënyrë që në darkat në pritjet, është një rezidencë dinjitoze për presidentin e Shqipërisë. Gjubleta që unë e kam aq për zemër. Se keni zgjedhur gjubletën, zonja Neshani? Gjubleta është një kostum, për mua është kostumi më i bukur shqiptar që ne kemi. Është drejt zhdukjes, sepse nuk prodhohet më. Ata që me sa kam marrë informacion, gjubleta e fundit është prodhuar rreth 100 vjet më parë, sepse ata që të dinin t'i bënin nuk jetojnë më. Dhe për fat keq ne akoma nuk jemi investuar që ta ruajmë këtë kostum tradicional shqiptar që është kaq i bukur. Ne kemi dhe xhakun këtu. Sa keni kohë ta përdorni? Ta ndisni dhe ta shijoni ngrohtësinë. Absolutisht nuk kemi kohë, me thënë të drejtën, ndizet tepër rrallë. Pasi jemi shumë të ngarkuar. Do doja që t'ju dhuroja diçka të vogël, tradicionale shqiptare. Ne kemi bërë dhurata për shumë nga miqtë tanë, me rastin e vitit të ri. Është një centro? Shumë bukur. Është punim dore i Shkodrës. Kjo ka qenë një ide juaja? Në fakt, dhe dhuratat që ne përgatisim për jashtë, kur bëjmë aktivitete zyrtare, unë preferoj që të marrë gjëra
tradicionale shqiptare, pundore, të cilat janë vërtet shumë të bukura. Shumë e bukur është. Edhe me ngjyrën e kuqe. Dhe një shishever shqiptare e kantinës të radhës. Po, ka edhe një mbishkrim këtu. Ju urojmë gëzuar vitin e ri nga Odeta dhe Bujar Neshani. Sigurisht ka edhe diçka tjetër, mund ta nxjerrim. Është edhe një qyri. Po. Ide shumë e bukur. Në fakt janë është më tepër dhurat për zonjat. Po natyrisht është edhe vera, kështu që faleminderit shumë zonja Neshani. Faleminderit shumë për dhuratën. Këtu fëmijët kanë qenë të vegjël në shkollë, ishte dita e parë e shkollës për çunë. Duket ka qenë festa betares, dhe vajza ishte e vogël që e shoqëruam dhe foton që i kemi bërë. Këto janë foto nga pushimet kur kemi qenë, foto më familjare të relaksuara që. Keni kujtime të bukura nga rritja e dy fëmijëve? Po, sigurisht. Ka momente shumë bukura që ka ngelur në memorje. Po piano? Pianon, unë ka marrë leksione në rrëth një vit, pastaj nuk pata më mundësi t'i ndjek për shkak të angazhimeve të shumta, ndërsa vajzda edhe në Vjenë është në gjimnaz artesh dhe i bie shumë bukur pianos. Pianon kam filluar të luaj që 15 vjeçë. Preferoj më shumë të luaj melodi që janë më klasike, pasi edhe melodia duket më e bukur, më e këndshme. Po gjimnazi në fakt ndahet në disa kategori, por që unë jam të pjesa e artit, ku ne kemi lënd aktrimin, kërcimin, gjithashtu kemi instrumentet. Më thëmë pianon e kam si lënd edhe në shkollë. Jeta ime natyrisht që ka ndryshuar, pasi në Vjenë kultura, mentaliteti është shumë ndryshe. Dhe unë përpishen që të përshtatem sa më shumë me shoqërin, me mësuesët, normalisht edhe me ushqimin. Me qënë se jemi në fillimin e 2017-ës, i uroj gjithë shqiptarëve një vit sa më të mbarë.